Alba Store. Për të ndjekur historitë më të reja, vejeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Jam një grua 56 vjet. Jetoj me dy qikat. Pasi që burri më ka ikur. E jemi mirë, veç unë me qikat. Kena jetu për para me një qytet tjetër. Po tash e 7 vjet jetojmë në Prishtinë. Pasi qika, punën e krejtësenet në Prishtinë i ka. Kjoz nuk mëshem me i duru fjallët e ndryshme. Në qytetin ku kena jetu. Për para, të mi thonë qikës gjithë shka. A në Prishtinë është si me dalë në i shtetë tjetër modern. Që nuk folin se cili i këqyrë punkt e veta. Qika, që shkori ka pas në 19 vjetë, ja pat njësë si modele dhe sfilata, me i majtë. E me i bodo foto në për butika. Po mas ne me do shoqe e pat të njët një agjensian më shku, me bo foto në vendet të ndryshme. Ama, mas shumë ti në Dubai, i ka ra me ne. Qika u konë shumë e re, 23 vjetë. Zdojsh a me e lion vetë me shku, po thash, mos t'ja prishi karrierën. Letë vendos vetë, ku dënë me shku. Jetën e ka për para. E sëtë, vjen shumë mirë që nuk e kom dalë, që ja kom po hajri. Jo veçon, për dhe qikat e tjera. Banat mirat me ka siguru. Nuk menoj për kur gjahet. Veç, qysh me rnu, qka me ble, qysh me sheti. A më vjen mirë, që qika edhe pse ka bashkën pare në rrën gati, në mon që është mas mire. Ama, njerës për gjeluzis që ka nuk folin për ta. Qikës po mi thonë që punon në Dubai. Po mu nuk po mani. Heq, ka bo pare kere e banesa. Ajo është e zoja, vet i ka bua të pare. Krejt me modelin. Po po mi thonë qikës më shkën me sheika, me burat e vjetër. A kjo? Ku të shkan, mi qënë fëtët, ku e ka bo atë fëtë me shoqe. Po edhe me shku me shejika, të jënë treja. Nuk janë si na, që me një burë e këna kalu jetën. Po këtu i kanë flajera. Indërojnë dhe disa ta gjenë një burë e kalu jetën. Me ta. Se që ta vjem që foljen, me pas për gru që të në tem ndrojnë. Se ta të kalan në qytet që pa ju vem të e këpy këpy, të e këqyrë.
Bilinjon li her i shkon me gru për dore. Kur kena kaluna ish me të këqyr vajzen, kështu që, si cili ma i mirë me këqyr për të veta. Qika jem ka punu e punon shumë, e me njërës i ka bakri këtu sene. Tunat mirat, shpina ka pru, edhe se ka lef, se me ka një shpiz, venet huja problemasht. Edhe me hyp aeroplanit shpesh, problemasht. Se njerët e bajnë të lejt. Edhe me kanë lërnanës e familjes nuk është e lejt, po puna e lypë qashto. Mazi, këtu ma marë edhe qikën tjetër për fata. Se po shkojnë një dy herë me ta, po nuk bëjsha, o nuk i pëlqenë. Kështu që, s'ka pun të keqe, krejt pun të janë të mira. Veshnjere nuk duhet me nejt, po prej një gurit mu munu me nëzirë diqka. Me fitu për një jetë ma të mirë. Me jasiguru kushtet familjes tane. E njerës që folin për vetje ka. Se sen të mi nuk jo bjen aj, sen. Se nuk kanë thonë për para plesht. Badi hava, qalët e halkut, kur nuk ndalen. Tash kjo qika, ju kish ka dhu shuk vetësaj, që e ka nanën edhe motrën. I kish ta njane, dhe vje nana jote këto, e njoftoj me babën tem, edhe jetoni këto. Edhe on, me njëherë i thash po. Se me fol të drejten, ka ko që s'jav të e kry atë punën. Edhe për një me, po mdy një burë, se s'shkon të njëta vetë. Pas një një muje, shkova edhe on, edhe vajzat tjetër. U vendosëm atje edhe u takova me atë burin. I shkon zotni 60 vjeç, po si mi pas 30, i mbajtën mirë. E me krejt të mirat. I thash po me një herë, edhe ati i pëlqeva. Tash jam martu me ata, edhe pëpëj atë punën çdo ditë. Sa her pun teket. Se dët ishëm si maraklita saj punës. Ku po muna pe bojna. Am park, am kër, am shpe. Gjithkon. Sna i njim, anashe dikosh. Edhe pse një dët. Nëse dëshironi të vazhdoj kjo histori, bëjë një video në like. Ndërsa, nëse nuk doni të vazhdoj kjo histori, atëherë bëjë një subscribe.